Kishim lidhe për arsye të tjera. Do të kishin dalë më pas tjetër. Shumë vonë. Ju lutem vetëm një pyetje. A mendoni se duhet kishte pasur një garë të hapur për Tiranën? Sikur nuk ka pasur shumë më emra të lakuar deri tani. Mendoni se duhet kishte pasur më shumë transparencë. Të janë kandidatë vetëm një njeriu deri tani, s'janë Partisë Socialiste akoma. Për fat keq. Rez duhet të flas më shumë.